ndryshme se sa punësimi që siguron biznesi po. Dhe prandaj ne themi, ta çojmë drejt një taksimi komplet të shesht, të qet dhe ti e din sa dhe e ke mbyllë me një taks gjithë historinë. Thua që jo më shumë se 5% e xhiros dhe e ke mbyllë edhe këtë me kaq. Kur ke kaq taksa, e ke qartë fare se çfarë do paguash dhe e bën një plan biznesi më i sigurt se çfarë pret mujin e parë, mujin e dytë, mujin e gjashtë. Por kjo siguria fiskale është gjëja e parë. Këta në 8 vite e nisën 2013 dhe deri sot nuk di se sa amendime fiskale kanë bërë rrugës. Njëherë do deklarosh tre punonjës me se s'bën, ju e keni provu. Njëherë dy arritën 2014 dhe pensionistët që punonin ke bizneset e familjarëve, thoni të paguim dhe jo kontribut dhe sigurimeve. Kura i kishtë të pyllë, i jetën e vetë punës, duhet pagun dhe kontribut dhe sigurimeve edhe në kushtet që po punon dhe këtë dyqanin i fëmijës. Pra, çuditërat që kanë bërë këta, se ne i harrojmë, pës duhet harrojmë, se i harrojmë nga hallët edhe nga presioni. Kujtojnë se do na hedhin një syve dhe do na thonë që ky mashtruesi që vjen nga Tirana në Kavajë se thotë e dinë që po dalim në Tiranë nuk ka njëri që e pret. Unë e di që edhe tu tre veta e presë. Por është e pavarueshme që të guxojnë të bëjnë oferë sot pasi e kanë vjen Shqipërinë vetëm për xhepat e veta. 8 vite dështim, 8 vite rronim ekonomik, 8 vite krizë dhe vinë dhe na gjykojnë ne që themi që do japim paga më të larta. Po pa diskutim se nuk pranohet Shqipëria e fundit rajon për paga. Si do të arrisësh ekonominë? Po nuk shpenzoj ekonomia, si do rritet, po nuk qarkulloj. Dhe guxojnë këta, na vënë në dyshim ne, pasi janë provuar totalisht që e lanë balë gjithë zhvillimin. Këta, e bëjnë këta. Vjen kë piskuriqi që se ka marrë as me garë, bashkim. Dje që në gjithë do rritë të po një bandësim, i dje në sinë dhe. Pra, në datë në një barabar. Në të drejtë. Dhe të dumë ne asë më këmë për punë, asë më hapë punë shtetë për punë shtetë, asë më hapë punë për të morë të janë e aljënë, po të ato punë që e, ato likë në danë, danë në barë. E du, asë një ma, asë jo, një të tullë pak naftë, asë gjëna tjera në vjetë. Po e rrëtë në kine 5 litë, po kine 8 dhe dykjani janë të ndullë dhe ka nuk e vrenë, se nuk e përpavendonë në përkujtë. Kjera që kemi se kemi shumë tarë. Në se ka nga ana juj, mund të kejtë bashkia, po zhjidhe ka, duhet ishte zhjidhër, menoj që duhet zhjidhër. Absolutisht të regullë, që jemi në të regullë, po lëngë të regullë, zero. Mund shesh njëherë një javë, po njëherë 10 ditë, një ditë shkatë. Dhe kjo është kosto që rasa? Po se parë, ne jemi të unë jemë burë e gruva të se jo të marro, po paguj nga qepi që të paguj kjera në të gjamë. Po që si unë jemë të duhet se 90% të tyre që janë dyqane. E kemi shumë për për të nësë mbjetese, që mund të kemë në gjusë ma të ose të shrekën, të kanë gjithë biznes mbjetese. Nuk kanë asë biznes i modë, edhe biznes i modë nuk shumë. Qatë kanë nëllë para 5 vitësh, por atë sa një këbosh, dole pa punë, të është po hapi, është u rëbërim në qytetër. Mas 3 ditësh, kanë arë policia bashkjake 20 vetë, bashkë me 3 finansës bashkisë, taksa, 3 ditë. Unë me si gjetë të 300 lekë borës, më terrorizohëm që në fillim, pa fillu punën. Unë nuk përshkuja ke zyre dhe bashkisë për të kërku njim ekonomikë ose njim sociale ose ashtu. Tashtë po punojnë. I heve dhe i barë, kjeverisë, pushtetit, po punojnë vetë. Mund të një pakujë, 2 lekë taksa, sa kishin në dhërë. Po që ditën e tretë, taksët, ullë e që penin. Këte bëjtë, nuk të lehen asë për punu, asë për vetën tatë, asë për shpinë tatë. Mi që s'tjabë, po t'jabë dhe dajarë për nërë. 8 vite që bëmë politika, që dhe të shkëngohë dhe gjitarë. Edhe problemë në më dhe që njërës e të të kuptojnë i gjojtë, me këtë situatë, ka i ditarë është të nguaj që partë, saj që ose do të shkëpusim, ose pasaj do të përnën dhegjë. Kjo është i situatë që do të kënë gjithë parasysh. Edhe që duhet përcjel të njërësit, është të mamë, ditarë që është të nguaj shumë dhe është bëhaj që forë sa o do të mbysim.